Shtetet e Bashkuara të Amerikës do dërgojnë anije dhe avion luftarak shtesë në lindjen e mesme për të ndihmuar në mbrojtjen e Izraelit nga sulmet e mundshme nga Irani. Këtë e konfirmoi Pentagoni në një deklaratë të tij. Tensionet mbeten të larta në rajon pas vrasjes së liderit Hamasit Ismail Haniyeh në Iran dhe një tjetër komandanti kyç të grupit militant libanez Hezbollah. Udhëheqësi i Iranit Ayatollah Khamenei është zotuar për ndëshkim të ashpër kundër Izraelit për vrasjen e Haniyeh. Mbrojtja raketore e Izraelit është vënë në gjendje gatishmërie, ndërsa Pentagoni tha se angazhimi i tij për të mbrojtur Izraelin mbetet i hekurt. Dislokimet amerikane në lindjen e mesme pritet të jenë sisteme shtesë të afta për mbrojtjen nga raketat balistike. Në 13 prill, Irani kreu një sulm me rreth 300 dronë dhe raketa, pavarësisht dërgimit të avionëve dhe anijeve luftarake në rajon. Shtetet e Bashkuara thanë se shtensionimi i situatës ishte ende i mundur. Një delegacion izraeli do të udhëtojë në Kairo në ditët në vijim për të negociuar një armpushim në Gaza. Deri tani, numërohen mbi 40,000 viktima nga lufta.